Ushtria Ilirë Siriane njoftoi se një tjetër avion luftarak MiG-23 është rrëzuar në provincën veri perëndimore të Idlibit. Lajmin e raportoi televizioni Al Arabia. Në videon e transmetuar nga ky kanal shfaqet avioni duke rënë nga qielli i umbuluar me tym. Dy pilotët arritën të shpëtonin duke u hedhur me parashut. Autoritetet siriane nuk bën komente për incidentin. Ushtria Ilirë Siriane njoftoi gjithashtu se kishte shkatëruar 11 helikopter dhe një numër tankesh rreth aeroportit ushtarak Tiftiaz në qytetin e Alepos, një ndër bazat më të mëdha ushtarake për helikopterët e ushtrisë. Kjo është hera e tretë që forcat siriane humbasin një avion MiG që nga nisja e konfliktit në këtë vend. Njëri prej tyre kaloi kufirin me Jordanin, ku pilotët kërkuan strehim politik, ndërsa një tjetër u rrëzua nga rebelët më 13 gusht në lindje të vendit, ndonse qeveria njoftoi se bëhej fjalë për një aksident nga një defekt teknik.